Në të nëjën e sotëm do të flasim për situatën e krimit në vënd, për rolin e policis, për mënyrën si po reagon, se dëgjojmë ka shumë të flitet për tritol, jo vetëm në rrug, jo vetëm në shqetësimi qytetar, po dëgjojmë flitet për mafia, për kriminel edhe në parlament. Sa është përgjegjësia e policisë, sa është përgjegjësia e komunitetit në këtë rast, kanë vendosur qëllimisht të mos marrë politikanë për të debatuar këtë çështje, madje as uniforma blu të përfshira në strukturat, por ekspertë që e njohin mirë gjendjen dhe shpresojnë të kenë gjuhën më pak të lidhur për të thënë disa të vërteta, thonë këtu. Ja ftuajtemi. Sadettin Fishta ka përfunduar Akademinë e Rendit dhe ka punuar si shef rendi në disa rrethe të ndryshme me detyra si komandant toge apo reparti. Në vitet 1998-2005 ka punuar si shef i servitjes dhe operacioneve tek reparti Renea. Me ndryshimin e ligjit mbi policinë e shtetit krijon sindikatën e policisë. Reformat e herpasershme në polici kanë ulur efikasitetin e strukturave dhe mendon se pjesa më e madhe e tyre janë realizuar pa konsultimet me grupet e interesit. Fabian Zhilla ka mbrojtur doktoraturën për drejtësi në Kolegjin Mbretëror të Londrës, ka studiuar me imtësi korrupsionin gjyqësor në Shqipëri dhe Ballkanin Perëndimor. Beson se në Shqipëri kultura ligjzbatuese nuk mund të instalohet në një shoqëri e cila edukohet duke u penalizuar. Në vitin 2009 ka qenë i pari ekspert që ka hedhur idenë e një strukture jetimi të ngjashme me FBI-në në shkrimin e botuar në koha jon një FBI për Shqipërinë. Arjan Dyrmishi shkreu i departamentit të kërkimeve të sigurisë në Institutin për Demokraci dhe Ndërmjetësim në Tiranë. Interesat e tij kërkimore përfshin marrëdhëniet ndërkombëtare, studimet e sigurisë, demokratizimin, partitë politike dhe Bashkimin Evropian. Ka bindjen se një nga problemet kryesore të rendit dhe sigurisë në këto dy dekada ka qenë mungesa e strukturave të qëndrueshme për menaxhimin, koordinimin dhe kontrollin e institucioneve të sigurisë. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni sonte këtu. Do ta nisja me ju zoti Fishta të parin. A ka vërtet një situatë jashtë normales të krimit në vend dhe ka përgjegjësi policia për këtë në perceptimin tuaj? Sigurisht policia e shtetit përgjigjet ligjërisht për rujtjen e rendit të qetësisë publike dhe detyrat e saj janë të tilla që marrin përgjegjësi për situatat kriminale, për cilat edhe janë prezente në kote e fundit, dhe njëkohësisht policia e shtetit me gjithë përbërjen e saj që ka sot, mendoj që i ka gjitha mundësitë reale, domethënë profesionale që të përgjigjet kësaj situate kriminale. Dhe faktet që u goditën këto grupe të fundit të qoftë edhe të vendosjes eksplozive, tregon që policia në qoftë se do motivohet, ka mundësi që ajo të gjejë rrugën e vetë për të vendosur rendin e qetësisë. Sigurisht, ka mundësi edhe ligji ja lejon ta bëjë këtë, çështja është apo e bën siç duhet? Nuk është, nuk janë vetëm dëshira, por njëkohësisht janë edhe disa suporte për cilën vetë qeveria duhet ta mbështesë policinë në rrugën e saj për të luftu krimin, dhe këto suporte dihet që janë, që kanë të bëjnë me trajtimin e policisë shtetit, për të dhënë asaj të pozicionit që i takon në raport me institucionet e tjera. Keni fjallën për trajtimin financiar? Sigurisht, jo vetëm për trajtimin financiar, sepse vetë sindikata përgjigjet më tepër se kur gjë, monitoron këtë pjesë për cilë edhe është, dhe kërkesat e saj ka qenë të vazhdueshme për ta ndryshuar gjendjen e policisë shtetit, sepse performanca e policisë shtetit dhe për kur themi performancën ka të bëjë edhe me problemet edhe të devotshmërisë që tregon çdo punojës policie në lidhje me zbatimin e detyrave që kanë në terren. Reformat në përgjithësi të policisë, kur flasim për reformat, një pjesë e reformave nuk është vetëm thjesht është edhe trajtimi financiar, por është edhe reforma që duhet të jetë gjithmonë në zbatim të duhet të jetë në si i themi në aspektin e dhënjes prioritet atyre forcave të cilat ndeshin drejt për drejt me krimin. Dhe konkretisht janë forcat që ndeshin drejt për drejt me krimin, janë gjithmonë komisariatet, punojësit e komisariatet, policët e terrenit, inspektorët edhe gjithë. Dhe fakti që ne kemi pas një trajtim financiar në rënje nga viti 2003 dhe 2010 të trajtimit financiar këtyre forcave, ka thënë kjo tregon që performanca këtyre forcave ka ardhur gjithmonë në rënje. Ja, të pyesim dhe panelin do të vazhdojmë me trajtimin. Zoti Gjilla, është dobësuar policia dhe është trimëruar krimi apo çfarë ka ndodhur? Unë do të thosha, do të filloj me le të themi pyetjes parë. Mendoj që situata e krimit në Shqipëri është
le themi në kushte mjaft të vështira, ose le themi situata është alarmante, po perifrazoj këtu ministrin, do thosha vetë diapazoni dhe dinamika e krimit e cila përfshin të gjithë fushat kryesore, krimi kundër njerëzit, krimi kundër pronës, kemi rreth 22 atentate vetëm 4 muaj, dhe këtu në flasim... Dhe kundër biznesmenve, kryesisht, ata po sulmojnë. Dhe funksionarëve publik, pra do thoshim, ne mund të bëjmë një analizë dhe sofistikimit krimit organizuar, vetë ky grup se sa i organizuar dhe ne mund të flasim për tipologjinë, po do ta fillojmë me dinamikën. Kemi krim ekonomik, kemi trafikun e lëndëve narkotike, kemi rritje trafikut njerëzor, këto janë gjitha sipas raportit të drejtorisë policisë, pra kemi një dinamik e cila vë policinë e shtetit përballë një sfide të jashtëzakonshme. Dhe kush janë shkaqet që kemi një rritje të krimit në këtë periud, janë disa, do të thosha, shkaqe sa sociale, sa politike, sa dhe strukturale. Në qoftë se do të futesh me të shkaqet, le të themi, sociale, është efekti i pasigurisë ekonomike, ku vetë biznesi është tërhequr, ka disa ndrimi pushteteve konsiderohet nga biznesi si ndrimi duarve, dhe sigurisht ata i tërëmë monopoleve. Kemi parasysh se pagesa e një biznesmeni për të goditur një biznesmen tjetër, pretendohet të jetë për shkaqe thyrjesh monopolesh, duke qenë se biznesi nuk ka besim të shteti, gjen kanalet informale, siç është dhe krimi organizuar, dhe kjo sjell padyshim fuqizimin financiar dhe ekonomik të statusit të krimit organizuar. Një faktor tjetër që do ta quaj faktor organizativ është dhe reshuffle-i apo riorganizimin, ndryshimi i thellë i policisë së shtetit. Flitet rreth 40% e policisë së shtetit është transferuar. Dhe këtu kemi parasysh se kjo polici, policia e më pashme e shtetit, kishte disa plane strategjike, cilat lidheshin me goditjen e krimit të organizuar. Bile vetë drejtori i përgjithshëm policisë në raportin që dhanë në dhjetor 2013 është cilësoi se disa nga këto analiza apo këto raporte ishin vërtet bazuar në metodologji të konsoliduara. Pra, ndryshimi rrënjësor mbase nuk kishte parashikuar që do të ballafaqohej me një krim kaq sofistikuar. Unë kam disa pika që ne mund të diskutojmë se çfarë unë mendoj që e solli. Duhet të pranojmë një fakt, krimi organizuar ishte më eficient se policia. Zbulimi ndodhi se jo për shkak të policisë, por ndodhi sepse ata u trëmbën nga eficienca e kupolës së tyre dhe vajtën denoncuan. Për një javë të tërë policia e shtetit nuk besonte që organizon që ekzistonte një krim kaq i konsoliduar, dhe më pas nuk e di çfarë i bëri ata të besojnë, por ndodhi ajo që gradualisht, duke pasur dhe të penduarin tjetër në skenë, ata filluan të zbulojnë dhe tentakulat e krimit, i cili realisht po të shohë është tipologjin, është mjaft i organizuar dhe unë do të thosha... Do të marrin pak me radhë, po ja, flasë zoti Dyrmishi për arsyet që mendoni ju, se pse jemi në këtë situatë alarmante, si po të perifrazojmë edhe njëherë, ministrin Tahiri. Po, mi mbrëma rrethpar dhe faleminderit për ftesën. Mendoj se duhet parë në të dy anët e medaljes rezultatet e fundit policisë, pra nuk duhet parë thjesht si duhet parë jo vetëm për shkallëzimin e krimit, po edhe aspekti rezultativ, pra që në analizën e fundit ajo që kërkohet nga një institucion ligjvënës është pikërisht që të jetë eficient në arrestimin apo në ndalimin e organizatave, neutralizimin e organizatave kriminale etj. Dhe kjo është një gjë që ka ndodhur. Ajo që besoi ka shkaktuar një tronditje apo një si thua, një lloj prirje, një lloj prirje ndoshta po dhe për të rivlerësuar natyrën e krimit, është fakti që deri më përpara se sa të zbulohej ky rast, nuk njifeshin fenomene të tilla, pra të përdorjes në mënyrë sistematike, për tritoli apo eksplozivi në përgjithësi në Shqipëri është përdorur nga kriminal, por në mënyrë impulsive, sesa në mënyrë sistematike, duke identifikuar fillimisht objektiva dhe pasaj duke përdorur këto pjesë për ti dëmtuar ata. Kështu nga ky aspekt mund të them që do parë nga të dy anët. E para do parë ky rast dhe duhet analizuar më në thellësi për të parë nëse ky në një farë mënyrë përfaqëson gjithë problematikën e krimit, pra a është i tillë krimi në këto nivele apo kemi të bëjmë me një organizatë e cila specifikisht
si thua që kishte arritur në këto nivele, kjo për shkak edhe të ndërveprimit të organizatave kriminale në nivel ndërkufitar, pra në, si që u tha dhe aktivitetit tyre në Greqi, por nga ana tjetër, pra mendoj se është herët që të nxjerrim konkluzionet me një hershme nisur nga ky rast, përsa i përket Këtë, kjo vlen për të dyja rastet, si për të mos i dhënë flet lavdrimi policisë, bëri ndonjë super operacion me këtë rast, si për të mos thënë ndoshta që është vend për panik se ka shumë organizata të tilla, mund të jetë edhe një organizatë izoluar, kjo që thoni ju, po. Shiko, vrasjet me pagesë janë një, për shembull, para një javë tek gazeta britanike The Guardian ishte një botim i përmbledhur një studimi për tipologjinë e vrasjeve me pagesë në Britani dhe për çmimet e të tjera llojet tyre, pra është një fenomen në i cili në periudhat e sotme njihet, nuk është se, domethënë, në Shqipëri ajo që ndoshta përbën risi në këtë rast është fakti që ne po ballafaqohemi për herë të parë me një rast të tillë dhe ndoshta vërtet mund të ketë shkaktuar një panik, po po të marrësh vendet rajone si Bullgaria, për shembull, është një vend i cili në këto ndoshta ka rreth 5 vjet që ka një rënje të këtij lloj krimi, por numri i biznesmenëve të vrarë si rezultat i rivaliteteve është jashtëzakonisht i madh, ndoshta rreth 1000. Habik, pas edhe një debat edhe brenda me redaksinë Tonight-it, në fakt në lidhje me mënyrën se si edhe media po raporton këto krime. A duhet të jetë më e kujdesshme në raportimet, në rrëfimet që bëjnë edhe bandat kriminale, në shifrat që qarkullojnë se me sa mijë euro mund të vrasësh një njeri në këtë vend, apo në fakt duhet të thënë vërteta dhe pastaj le të jenë organet kompetente ato që mbajnë përgjegjësi, jo media në këtë. Unë mendoj që media duhet të ishte shumë e kujdesshme dhe ka pasur një dekonspirim të informacionit, gjë që ka vënë rrezik një nga të penduarit, e cila është shkelje ligjore, shkelje etikës profesionale dhe e vë policinë përballë një vështirësie të jashtëzakonshme. Por të mos ta mbajë përgjegjësinë media, ta mbajë policia ose prokurori që e ka nxjerrë. Ta mbajnë përgjegjësinë, sepse edhe media ka shkelje etikës që sepse edhe vetë gazetari investigativ ka një etikë të brendshme që duhet të ruajë informacionin dhe atë nga burimin e informacionit. Vetë drejtoria e policisë ka vetë ministri Bile ka urdhëruar komplet ndrimin e skuadrës e grupit hetimor, pikrisht për këtë arsye, duke qenë se pa që ka probleme profesionale. Duhet cilësojmë që për herë të parë, nuk është herë të parë që kemi një grup kaq të strukturuar, vetë grupi Alto Barës i ngjan pak a shumë këtij lloj grupi. Ky është një grup i cili përpiqet i ngjan pak a shumë strukturës e cila fillon zhduk gjurmët pas një farkohe, pikrisht dy ekzekutuesit, të cilët janë penduar, i ka shtyr frika, e cila tregon që ata janë përdorur pak a shumë të njëjtën skem për të ekzekutuar ata të cilët ekzekutonin më parë. Nuk dihet kush janë porositësit. Pra, i ngjan tipikisht dhe nga jo analizë unë bëj, unë mendoj që këta janë të asistuar nga edhe ekspert të ushtrisë, në ekspert më përpashëm të ushtrisë, apo shërbimeve sekrete mundet, sepse kanë përdorin disa skema anti-surve, dhe më thënë, për neutralizuar investigimin, është dikush tjetër që prezenton viktimën, është dikush tjetër i cili sjell dhe krijon sjell pajisjet, dhe është dikush tjetër ai që vret, dhe më pas dhe ky që vret vritet. Do thot porositësi, ai që kryen krimin nuk di vetëm porositësin, por nuk di çfarë ndodh më sipër. Ne nuk e dim se sa e gjatë është struktura, vërtet ne vetëm dim atë që kanë treguar ata të cilët janë penduar, megjithatë duhet të shpjegojmë diçka, domethënë për t'i dhënë kreditet dhe policisë shqiptare dhe vetë Koza Nostra është zbuluar nga një i penduar. Dhe shumë grupe struktura kriminale në Itali janë zbuluar pikrisht se pse ka pasur disa të penduar, sepse siç dim, grupet mafioze kanë karakteristikë heshtjen, kodin e heshtjes dhe kanë një farë lidhshmërie e cila padyshim përkthehet në me jetë dhe kjo i bën ata që të jenë shumë të lidhur dhe shumë sofistikuar. Abi, mos sqarojnë meqense regjia po na ndjek gjithashtu edhe gazetarët e emisionit që ministri ka deklaruar ndrimin e grupit të hetimit pasi dyshohet se punonjësit e policisë kanë dhënë dieni porositësit e këtyre vrasësve që të largohen nga Shqipëria. Dhe kjo është edhe më e rëndë akoma pastaj si akuzë nëse vërtetohet nga ato hetime. Unë nuk e përmenda deri në atë për të qenë nga që do të thonë kemi informacione shumë llojshme nga media. Por duhet pranuar diçka që sot sfida e policisë shqiptare është sfidë profesionale, është sfidë teknike. Pra kemi një zhvendosje nga krimi banal i rrugës në një krimi cili nuk është ai krimi i muskujve, krimi që cili ishim mësuar në 97-ën, pra është krimi cili ngjan shumë djemve të rrugës Kavajës, domethënë njerëz
cilët merren me prona, merren me biznes, njohin. Karakteristikë është që janë në qytete problematike si Durrës dhe Vlora. Dhe kjo, si që thash, i dhe përbal ministrive dhe departamenteve, përbal një sfide që ata, ne do të flasim e pra, unë kam dhe një zgjidhje se si mundet, sepse kjo do një aktivitet kombëtar, një angazhim të rëndësishëm, sepse, si që thamë, Tritoli nuk një forcë politike, nuk një të pasur të varfër, ai kur godet, godet, dhe në këtë aspekt e gjithë shoqëria do të thotë, duhet të jetë në bashkëpunim me forcat e rendit dhe duhet të japë kontributin e saj si pas specifikës, ne si ekspert mendimin tonë dhe pjesa tjetër duke bashkëpunuar, sepse kultura e mos dëshkueshmërisë lidhet shumë me mos denoncimin e krimit. Dhe ky është një problem kultural shqiptar. Interesant është. Do ta vazhdojmë pak dhe zgjidhjen, do ta kërkoj pak më vonë, pasi do të kthehem ndonjëherë me zotin Fishta për diskutuar në një nga analizat që ju keni bërë në raportin për trajtimin financiar, po shikoja shifrat e pagave të punonjësve të policisë, sepse këta punonjës policie pastaj kanë shitur informacionin e porositësit e vrasëve apo tek tjerë etj etj me radhë. A do ishte ndihma kontributi financiar që ata marrin një mënyrë për të shmangur këto elemente korruptive nga krimi, nga mafia? Besoj që një ndër arsyet edhe të kompromitimit të punojësve të policisë është edhe trajtimi financiar i punojësve të policisë. Qofse do t'i referohemi të raporteve të fundit që ka vetë shërbimi i kontrollit të brendshëm, dhe ne mund të dajmë edhe konkluzionin që si sapo përmend, që pjesa më e madhe e punojësve të policisë të cilët janë dënuar ose janë dënuar qoftë penalisht, qoftë edhe disiplinarisht, a kupton, janë ajo kategori punojësish që kanë pagat më të ulta. Do të thotë niveli zbatues, duke filluar nga inspektor deri te komisar apo të policisë janë në gradat e komisarit. Dhe jo pa qëllim edhe ai raporti për cilën ti sapo përmende, ne edhe në analizën ose në studimi që ka bërë sindikata në bashkëpunim me 4 institucione, 3 institucione të tjera, pa me e këni citapin, apo edhe të drejtorin, specialistët të drejtorisë, përgjithshme jemi në lupë pikërisht e kjo pikë, sepse është, janë kjo kategori punojës të cilat deshën dhe për dhejt me krimin, dhe është edhe, janë edhe të mundësia më madhe për tu, për të shitë informacionin. Informacione për të mos qenë ndoshta detyrë dhe pasuar të standarde. Konkretisht edhe gjarjet e fundit tregojnë që edhe rrjedhja e informacionit ka pas edhe në gjarjen e fundit për cilën ne. Më lejo të jap disa shifra se ndoshta do ta ndihmojnë edhe pak panelin. Është bërë krahasimi me vendet e rajonit, ëh, sepse mirë është mos ta shtrim shumë hapin, merrem me Bosnjën, me Kosovën, Maqedoninë, Malin e Zi. Në këto vende punojnë si me gradën inspektore, ka pagën mujore 380 euro. 478 euro, 320 euro, apo dhe 697 euro. Ndërsa i njëti nivel në policinë shqiptare merë 317 euro, që është paga bruto. E kështu me radhë, vazhdojnë drejtuesit e tjerë, ndërkohë që një drejtues i parë në këto vendet e rajonit shkon deri në 1037 euro, në Shqipëri është tek 789 euro. Do të ishte rritja e pagave, vlerësimi financiar, një mënyrë për ta filluar? Nga studimet që bën në lidhje me një nga shkaqet e dobësisë së eficiencës në godinën e krimit të organizuar nga agjencitë ligjë zbatuese, është padyshim dhe statusi ekonomik. Por unë do të thosha që vetë rroga në vetvete nuk do të ishte mjaftueshme nëse ajo nuk do të shoqërohej me disa komponente të tjera, siç është arsimi. Në raportin e fundit tregohet që niveli arsimor i policëve apo inspektorëve është nivel mjaft ulët nga 1000 ca që aplikuan, u zgjodhën vetëm 49 pikërisht sepse nuk përmbushin kriteret, flasim në 2013-ën. Pra, është duhet ketë një grupull komponentësh duke filluar me trajnimet, me arsimimin, me statusin social, me një paketë jo vetëm rrok, por një paketë duke filluar që me siguracionet, për t'i dhënë një pozitë më dinjitoze policisë, kësaj policie dhe në komunitet për dhënë një frym bashkëpunimi. Gjithashtu çështja e luftës kundër krimit të organizuar dhe krimit në përgjithësi lidhet edhe me edukimin. Pra, kemi dëgjuar idenë e policisë komunitare, pa çka që është evokuar, ne nuk shohim të qartë se çfarë ngërthen si teori, ndërkohë që në vendet konsoliduar policia komunitare është mjaft efektive duke futur dhe polici vullnetare, ka disa skema që fut komunitetin dhe integron komunitetin në luftë, sepse duke prekur vetë dhe duke parë se sa vështirësi ka policia e shtetit për luftuar krimin, komuniteti është më i ndjeshëm. Arjan, për këtë pjesë? Unë mendoj që
pagesa është e rëndësishme, por do thosha që është vetëm një nga elementet të cilët janë të rëndësishëm për të pasur një polici efektive. Organizatat policore kryesisht i dalon fakti që kanë një kultur të caktuar korporatiste, një set vlerash, ku besimin ndaj njëri tjetrit, lidhjet profesionale, raporti që kanë moral me organizatën, janë elemente ndoshta shpeshherë edhe më të fortë se sa pagesa. Po i përmend to për të thënë sepse këto burojnë edhe nga të pasurit të një koncepti para prak të policimit, i cili është ai që udhëheq dhe se kush janë ata policë që rekrutohen, çfarë profili njerëzi shkërkohet etj etj. Pra, do të thosha që janë të lidhura edhe fakti që nga reformat e viteve 90, policia shqiptare ka munguar një koncept se çfarë kjo polici do të jetë udhëhequr nga modeli i mbrojtjes i interesit shtetëror, siç ishte para viteve 90, apo një polici e cila është një ofrues shërbimi. Pra, ku polici udhëhiqet nga interesi qytetarit, sesa nga interesi i shtetit, ashtu si deri diku është tradita e vendeve. E përjedhoi kush ka pas shtetin dorë, ka përdorë dhe policinë, pikërisht. Dhe fakti që një koncept i till nuk është akoma hedhur në tavolin për të diskutuar, kjo ka bërë që dhe në reformat në polici të mos udhëhiqen mbi bazë të një, si thuash, profili fundor të caktuar, ku do arrime të gjitha këto reforma që po bëjmë. Kështu që sigurisht që paga është e rëndësishme, por mendoj që mbi të gjitha policia shqiptare, agjencitë e zbatimit të ligjit në përgjithësi ka nevojë për një koncept ku do qëndrojë interesi shtetëror në raport me interesin qytetar. Dhe kur flitet për policimin në komunitet, kjet pikërisht fakti që komuniteti ndërvepron me policinë dhe janë ata që nxitojnë të ndihmojnë policinë, nuk ka nevojë që policia të penetrojë komunitetin me metodat e tyre policore, ashtu siç është modeli i policimit të udhëhequr nga investigimi. Tani ne çfarë modeli kemi? Modelin shqiptar. Ne kemi një model mix i cili deri diku buron nga deri diku në pjesën e tij më të madhe është indikuar nga praktika e para viteve 90, ku policia matet në bazë fuqisë investiguese dhe normal që policia duhet të investigojë. Por nga ana tjetër, megjithse ka një strategji të policimit të komunitet që është miratuar etj etj, në ndërveprimin me, sepse treguesi pikërisht ai është nga ndërveprimi i policisë me qytetarët, nga mënyra se si shpesh policët komunikojnë me qytetarët, duket sikur ja kanë për detyrim pra qytetarët që të sillen mirë me policën sesa e kundërta. E kuptojnë. Pra, duhet të them që vetë ajo që i kërkohet policisë që të në raportin e në mënyrën e ndërtimit të raporteve me publikun tregon që konceptualisht nuk e di se ku ndodhet dhe shpeshherë kërkohet që të bëjë njërin gjë, shpeshherë kërkohet të bëjë gjë tjetër. Pra ka një konfuzion. E drejtë. Vetëm pak dua në të më ndalesh pak tek do rritet pagat e punonjësve të policisë, sa do shkojnë, kush do preket më shumë? Sigurisht pagat e policisë do rriten dhe një ndër kërkesat e sindikatit duke u bazuar te programi për cilën studimi që cilën ju sapo folët, është kryesisht duke një ndër reformat kryesore kanë qenë që të shtohet numri i punojësve të policisë të rrenit, dhe duke qenë se do shtohet ky numri i policisë dhe trajtimi i këtyre punojësve të policisë, do jetë ndryshe nga trajtimi i atyre asaj kategorie. Shifra konkrete kemi sa përqindë konkretisht, trajtimi, ndryshimi i pagës me vendim qeverie, fillon që nga inspektori deri te komisari në mos prej 20-25% të shtesës pagës. Hyn në fuqi në janar? Që fillon që nga janari në fuqi, e cila do aplikohet, besoj shumë shpejt do jetë dhe përfundimi pasi ne kemi marrë pjesë në një grup pune ku janë bërë për llogaritjet dhe gradat për llogaritjet do i bashkangjitet vendimi. Okej, më lejoni edhe tabela pagave. Po. Sipas nivelit gradave, ku nga inspektori deri te komisari do ketë një rritje prej 20-25%, nga kryekomisari deri në drejtuesi
i parë do jetë një 4%. Okay, më lejoni pak të vazhdoj debatin përpara se ta shkëpusim të pjesën e parë me gjuhën që përdor politika për policinë, por edhe për krimin. Kam shkëputur dy fjalime në parlament, në seancën e Sejntes, që në fakt ka qenë një seancë gjatë ku është folur shumë për mafia, për kriminal, për policinë, për mënyrën si e lufton policia dhe politika. Ju jeni bërë sinonimi tritolit dhe mendoni se tritoli është sinonimi forcuit. Po gaboj edhe shumë. Shqipëria në kaos, Shqipëria në thunën e krimit, Shqipëria në tritolen, vrasin, maska dhe trafiqe. Fa bët dhe ardhen tuaj në pushtet, për të mbyllë dosje dhe kartelat tuaja, dekapituat policinë e shtetit. Kjo që ka ndodhur dhe kjo që po ndodhë, ka një rritje artificiale, ka një fryrje të panatyrshme, lidhur me situata kriminale të theksuara, që janë akte të pastra terroriste. Askush nga ju që guxon të nxisë, të frymëzojë kriminaliteti këtë vend do e kaloj paq. Këtë ta dini mirë, ky vend e ka hedhur një herë mirë pas krave lidhjen e pushtetit me krimin. Është problem kjo gjuhë që përdoret në parlament? Mendoj që reflekton situatën, është shumë tensionuese. A merr krah krimi kur dëgjon një ish kryeministër, qoftë edhe kryeministri, ministri Rendi që flet me këtë gjuhë? Unë do të thosha që krimi tash është aq i sofistikuar saqë mbase nuk ndikohet, do të thosha, nga retorika politike. Edhe vetë shoqëria, le të themi, është mësuar që në situata të tilla ndera të shikojë politikanët si njerëzit më të pamëkatshëm, ndërkohë që problemi i tritolit nuk ka filluar sot, ka filluar që ka kohë që ka filluar, është përdorur. Kemi një gjyqtar të vrarë i cili nuk vjen akoma shkaqet. Kemi edhe raste të kërcënimeve të drejtorëve të policisë edhe para se të vinte kjo qeverinë pushtet. Edhe komisar policie të vrarë. Edhe komisar policie të vrarë. Pra është një problem permanent ku shteti goditet. Dhe goditja e shtetit, qoftë ai një polici thjesht, qoftë ai një funksionar, është realisht një diçka për të shqetësuar. Kjo retorik tregon që ka një problem. Do thosha që fryma duhet të jetë më konstruktive nga të gjithë palët, sepse këtu flasim vetë ky grup i organizuar tregon që kemi një krim shumë sofistikuar. Për mendimin tim është shumë i sofistikuar, nuk dihet ku do të jetë koka, analizat mbase ne si ekspert do të bëjmë ato, por nga ajo që un kuptoj të paktën, un mendoj që mund të jetë koka e krimit mund të jetë diku në Europë dhe këta të jenë thjesht ekzekutuesit. Pra që do të thotë krimi shqiptar sot në Europë konsiderohet një nga krimet më të organizuara dhe më të rrezikshëm. Quhet polikriminal, që do të thotë ka shtrirë në disa vende kryesore të Europës dhe dominon disa tregje. Po janë mendo shqiptar qfarës, këta që e drejtojnë? Patjetër shqiptar. Shqiptar. Dhe kanë lidhje dhe kanë arritur të kenë lidhje me grupet të struktura kriminale, mafisë italiane, duke filluar që me Sagra Corona Unitën. Ne duhet të kuptojmë që krimi organizuar italian ka pasur aktivitet në Shqipëri që në kohën e komunizmit. Pra nuk janë lidhje të sotme, por janë të hershme, janë kapur disa krerë të mafisë italiane, të cilët strehoheshin në Vlorë dhe besoj që janë bërë dhe emra publik. Në këtë aspekt do thosha që në vend që të kemi këto debate të ndezura dhe me karakter le të themi deri diku edhe çik kështu poetik dhe romantik, do të ishte mirë që të ofroheshin zgjidhje nga forcat politike. Edhe për ta mbyllur për këtë pjesë, politika çfarë roli duhet të luajë, si duhet të qëndrojë në këtë, sidomos kushtohet vala e krimit? Në fakt, po të shofësh vetë analizat ose disa të dhëna që policia ka paraqitur në raportin e vetë vjetor për vitin 2013, pamërsi se kush i ka përpunuar dhe nga ka ndalë të dhëna, po tregon që besimi publikut tek institucionet, po dhe si pas sondazheve tjera tek politika, tek partit politike, tek parlamenti, është në përgjithësi ullët. Dhe sigurisht që në një shtet demokratik, po dhe shtet jo demokratik, çështja e legitimitetit të pushtetit është shumë e rëndësishme kur vjen puna për efektivitetin e institucioneve të zbatimit ligjit. Në qoftë se publiku, dhe nuk është çështja vetëm tek organizatat kriminale, sepse ato në funksion të perfekcionimit të mjeteve që një shtet adapton, edhe ato përmirësojnë teknikat e tyre dhe vazhdojnë të ekzistojnë. Pra është
një konkurencë permanente, por legitimiteti institucioneve shtetërore, kur konkurenca politike është në nivele të tilla, kaq të polarizuara, sigurisht që bie. Dhe automatikisht edhe kjo ka një efekt dekurajues dhe për institucionet policore, sepse dhe ato janë njerëz, nuk është janë vetëm policë, kanë mjediset e tyre familjare, shoqërore në cilat operojnë dhe ndërveprojnë një lloj si gjithë qytetarët e tjerë, por dhe tek qytetarët, sepse kërkesa ndaj organeve, institucioneve ligjvënëse të qytetarëve vetveti u bie. Pra, detyrimisht kalohet në një mërus më të ullët të përbashkët shoqëror. Nuk është që vetëm, pra, nuk është policia në këtë rast lokomotiva u dhejse e sistemit. Kështë sigurisht që dëmi është shumë i madh. Që krijon problem, po, ta vishkur. Unë do të cilësoja dhe diçka, dhe në raportin e fundit drejtorisë së përgjithshme policisë është evidentuar mungesa e motivimit. Dhe një nga problemet që kishte policia në terren, ishte sepse ata ndjeshin të rrethuar, dhe këtu citoj tekstualisht atë që thot raporti, nga eprorët e tyre. Pra mendon tani eprorët e tyre, përfaqësuesit më të lartë politik të kenë të lloj retorike, çfarë do ndjej policin terren i cili është i ekspozuar drejt për drejtë me rrezikun e krimit, dhe siç shohim, krimi ka arritur ato për masa që jo vetëm Tritolin, se neve u morëm me Tritolin, po ata ishin përdornin të gjitha mjetet për të ekzekutuar. Kishin tarifa ndryshme për vrasje me armë zjarri dhe për lloj ndryshme vrasjesh. Pra kishin paketë të strukturuar. Siç janë ofertat në treg supermarket, ashtu më sa duket janë edhe të krimit. Për këtë pjesë policisë duhet ta mbyll çka në publicitet të politikës. Duhet jetë më e kujdesshme kur flet për krimin dhe për policinë? Sigurisht që policia është shumë e ndjeshme edhe ndaj proceseve edhe ndaj konflikteve që i zhvillohen politike mbrenda. Po ta marrim në gjithë periudhën nga tranzicioni deri në këtë periudhë për cilën jemi aktualisht, policia ka qenë edhe objekt edhe subjekt i politikës. Sa do thotë, sepse ajo ka qenë shumë e ndikuar dhe është përdorur në momente tranzicioni, është përdorur nga politika për interesat e veta dhe pastaj po në të tilla raste, a kupton, kjo polici është edhe sakrifikuar në momente të caktuara po nga politika. Në për sa kohë ne politika do të kjo organizat policore do të jetë në gjendje të menaxhoj vetveten duke zgjidhur problemet e veta që ka mbrëmje, sepse vetë policia e shtetit ka probleme të mos zbatimit të drejtave të punojësve të policisë brenda kësaj organizate. Për sa kohë këto drejta nuk zbatohen, nuk mund të kërkojmë në zbatimin e drejtave ose kërkesave ndaj qytetarit. Okej, okay. Po duhet shkojmë vetëm pak sekonda publicitet, jo rreth më pak se 60 sekonda dhe rikthehemi për të vazhduar debatin për krimin dhe policinë. Jemi rikthyer dhe po flasim për gjendjen e krimit në vend. Kemi intervistuar disa qytetarë mbrëm kur kishte rënë pak errësira, meqense do donin fakt që të merrni mendimin e qytetarëve. A ndjehen të sigurt në këto ditë dhe përgjigjet e tyre kanë qenë tepër interesante, që i kanë dhënë gazetarën Selendita Çela, ti djegim. Marrja stimet na japin siguri, Tritoli na frikson. Da, që janë këto tani, pse të kemi frikë? Jo, nuk kam frikë. Është vend i sigurt? Jo, s'është vend i sigurt. Policia është në këmbë dhe policia punon, shteti është në këmbë. Ato janë gjëra të sistemit që do vazhdojnë, edhe në Itali, në Gjermani vazhdojnë. Po dhe sigurin e ndjej, sepse shikoj që lëvizet, pak të në aty ku banoj unë, shikoj që nuk ka ndodhën gjarja aty ku jetoj unë. Interesante përgjigjet. Me sa duket më shumë ka panik në media dhe në analizat që jepen shpeshherë sa vetë tek qytetarët, që duket se e shohin policinë, Fabi. Mendoj dhe varde nga vendet ku janë bërë intervistat, megjithatë është pozitive. Shiko, kjo mbase duhet kuptuar një farë edhe farë cinizmi dhe apatia. Do të thotë që shoqëria shqiptare është mësuar me këtë frymën e vrasjeve deri diku terrorit që ngrihet dhe bie zakonisht pranë zgjedhjeve politike apo në ato fillimet e ndryshimit të sistemit, ndaj dhe mbase qytetarët janë fare indiferent në këtë aspekt. Megjithatë, po të shohësh blogjet dhe po të shohësh komentet që bën në media për artikujt që lidhen me krimin organizuar, ndjen një farë tensioni. Mbase mund të jetë tensioni atyre që jetojnë jashtë shtetit dhe shikojnë nga që nganjëherë media portretizon
më ndjeshëm situatën dhe kur je brenda nga që je mësuar me këtë problem të bëhet normale. Megjithatë, është pozitive që shoqëria ndjehet deri diku konfidente. Është pozitive, le ta marrim pozitivisht. Mesazhet që japin qytetarët nuk janë aq për panik, që është e mirë besoj. Tash, të di se sa përfaqësues mund t'i marrim ato 2-3 qytetarë që folën, por sigurisht që kjo lidhet në përgjithësi ka një si thua tentativë të medias edhe për të mediatizuar këtë që po ndodh. Kush ndjek në mënyrë jo sistematike, si thua aktivitetin e organizatave rizbatuese në Itali, ka parasysh një tipar i cili është karakteristik të paktën në 20-30 vite fundit, që nuk ka arrestime ku të cilat janë poshtë 50-60, ndoshta edhe deri në 200 njerëz. Pra kur policia, karabineria, organet ligjbasuese italiane ndërveprojnë për të kryer arrestime, ato mbledhin një sasi të madhe dhe aktiviteti i këtyre organizatave mbasi ato bën të ditura dhe bën publike është i pakrahasueshëm, ndoshta edhe me këto që po përmendin, pra me numra ndoshta me dhjetra të vrarë dhe krime që kanë mbi kurrizin e tyre dhe sigurisht që ndoshta qytetarët reflektojnë me sa dëgjova dhe dikë që përmendi, kjo është një diçka normale që ndodh edhe në vende të tjera. Edhe në vende të tjera. Dhe deri diku ka të bëjë edhe me mesazhin pozitiv që kjo jep, e thash edhe në fillim, kur më dhatë fjallën për të parë, që në një farë mënyre, kjo duhet parë edhe si rezultat i një loj eficiencës të policisë në adresimin e këti problemi. Fakti që është ere parë, që si tu ashtë paketohet një organizatë e tilë, mund të ketë shkaktuar një loj kërshërie dhe një loj reagimi të ndryshëm nga që jemi mësuar, por problematika, thash, lidhet në përgjithësi me shumë probleme të tjera që kanë të bëjnë me kriminalitetin, me mënyrë, me eficiencën e organizatave ligjbatuese, me institucionet që i mbikëqyrin ato si parlament, institucionet e tjera. Pra është një aksion i koncertuar ai që bën që në analizë të fundit policia të jetë efektive, nuk është vetëm policia si aktori vetëm në shoqëri. Unë do thosha që shoqëria shqiptare nuk është, le të themi, rasti më i mirë. Kemi parasysh që shoqëria shqiptare ka shumë plagë sociale të cilat përballohet për ditë. Domethënë, këtu është bërë normale që dikush vret gruan, dikush vret fëmijën për të mbuluar një fëmijë në incest, dikush hidhet nga balkoni, dikush abuzon me temën e tij, do të thotë që përditë na rrethohemi nga ngjarje kaq të forta psikologjikisht, saqë qytetari tani është bërë, jetojmë në një vend, në kështu spital psikiatrik, që hidhet sot dikush gërthet, dikush ulëret, do të thotë është krijuar një ambient social që njerëzit i shikojnë me shumë indiferentizëm. Megjithatë, thash, është subjektiv gjykimi, për sa kohë ne nuk dimë kush është kampioni dhe çfarë shtrirje ka forma intervistës. Jo, sigurisht. Edhe sa për të dhënë një shije të të opinionit, po zotë ishte. Po ta shikojmë në aspektin e përgjithshëm, dihet që qytetarët e thjesht njejnë më afër prezencën e punojësve të policisë paktën në këto periudhë, pasi vetë punojësve të policisë janë shtu numri i punojësve të policisë në terren. Kjo reforma e fundit që na po marrë një rast konkret, ose i shemull konkret, që një komisariat dhe tashi ka pas rreth 300 e ca punojës policie, në një kohë që mbulon të një teritor prej 120.000 banorës, logaritës së saj bjen që të mbulon në një teritor një punojës policie bjen me 450 banorë, afërsisht, që është një shifër, një relativisht, që asë një vend, jo i Europës, por edhe vend e për rrethne, nuk e kanë, të raport, ku raporti duke përmarë parasysh edhe nivelin lartë kriminalitetit që ka sot në vendin ton, raporti i mbulimit teritorit duke jetë një punojës policie minimumi me 250 ose 200 banor. Banor. Mirë, Enkil Dimi është editorialisti e emisionit dhe atë faqëndrimi ka dhe na i për situatën e rendit në vend. Me gjithë gëzimin e shprehur nga ministri i brendshëm dhe shefi i tij, situata e kriminalitetit në vend nuk është një çështje që zgjidhet me konferenca shtypi apo lëvdata për çunat.
Shqipëria është duke përjetuar një krizë të skajshme e morale. Nëse në nivelet më të larta të politikës po kacaviren me shumë sukses emrat spikatur të krimit dhe korrupsionit, është e paramendueshme që ta gjesh një djalë të lagjes me kallash në dorë. Modeli që po mëkohet nga gjitha forcat politike tash është në kulmin e tij të suksesit. Sa deputetë të forcave të ndryshme politike janë me të shkuar dhe me të tashme penale. Dhe nuk bëhet fjalë për kontravajtje të thjeshta, por për krime të rënda. Kësaj pyetje në fakt nuk duhet i përgjigjet ministri i Brendshëm Samir Tahiri, por kryetarët e partive që hartuan listat. Është vendosur rregulli që kush ka pare, fis dhe zemër të fortë kalon pragun dhe shndërohet në ligjvënës. I ka marrë votat me pare, kërcënim apo ka thyer kutit, kjo pak rëndësi ka, sepse ata tashmë janë çunat e mirë të parlamentit, të cilët u dashkan të ngren kartonin për reformat antikrim. Të paktën mos të tallen me gjindjen, sepse tashmë dihet. Rendi në radh par duhet vendosur në selitë e partive politike. E pa tek politika problemin, keli dhe zbesoj se e ka shumë gabim, apo jo, Fabi? Pa dyshim, se si që tham, policia në vetë vete ngelet një organ ligjzbatues, pra në qofë se ka probleme cilat lidhen me orientimin o politikave në luftën kundër krimit, ato duhen parë tek ekzekutivi dhe tek apo dhe tek forcat politike se si e konceptojnë këtë dhe sa mbështetje, qoftë morale, qoftë financiare, ju japin këtyre forcave të cilat ndodhen në terren. Nga ana tjetër pam që krimi i organizuar kishte lidhje edhe me politikën. Dhe unë do të thosha që ky lloj zbërthimi i këtij krimi i kësaj celule, nëse do ta quajmë kështu, tregon që krimi i organizuar është shumë aktiv në nivel lokal. Dhe mbase kur unë thash që kush mund të ishin disa nga idet që në të paktën unë flas si ekspert, do t'i ofroja ministrisë së rendit. Mos më jep tek, do t'jap minuta, okay. Do ndikim pak fjalën e sekretarit amerikan të shtetit John Kerry në Myni në konferencën e sigurisë kur ai ka folur për Ballkanin dhe problemet që ka këtu me oligarkët, interesat e tyre në politikë dhe me korrupsionin dhe pastaj do të ndalemi tek zgjidhjet. And the fact is that we see a disturbing trend in too many parts of Central and Eastern Europe and the Balkans. The aspirations of citizens are once again being trampled beneath corrupt, oligarchic interests, interests that use money to stifle political opposition and dissent, to buy politicians and media outlets, and to weaken judicial independence and the rights of non-governmental organizations. Deklaratë shumë e fortë kjo e Departamentit të Shtetit. Koncize e pastër dhe shumë e drejtë për drejtë. Ju ka dalë nga ndonjë studim i kryer për situatën në Shqipëri. Besoj që janë provoja që i kanë kalu shumë para nesh. Dhe ne jemi në atë fazën e një demokracie të brisht, ku mpleksen gjitha këto problemet politike nuk mund të ndalë veç edhe me korrupsionin edhe me bashkëveprimin e të dyja kahëve, edhe në këtë mes policia ngelet në mesin e të dyja kësaj përplasje, ku edhe pasojat janë reale, ku 260 punojës policie janë viktima të kësaj përplasje politike. Abi, për të pjesë... Aje që të thosha, e para, Kerrin shumë i sakt... I blejnë politikanët, i përdorin grupet e interesit, medien e kanë përfshirë aty brenda, dobësojnë gjyqësorin, oligarkët. Pra... Në Shqipëri sikur s'kemi. Ata nuk mund të thuash, do thotë, basa nuk kemi oligarkët të sojt të ish bashkimi sovjetik, me gjitha do thosha që kemi tipologji mjaft në gjashme, të disa njerëzve cilët pas ndryshimeve politike dhe me privatizimin e shumë pasurive shtetërore, shumë shpejt u bën mjaft pasur dhe sigurisht krijuan strukturat e tyre dhe sot në qoftë se u cënohet domeni i tyre, pa dyshim ata do të përdorin dhe kanë arritur mbase të blenë dhe median dhe të ushtrojnë presionin e tyre duke që ai Kerry përmendi gjyqësorin dhe padyshim kam idenë që si dobësohet kjo... pavarësia e gjyqësorit përmes politikës si arrin krimi që ta dobësoj gjyqësorin. Atëherë krimi së pari e dobëson gjyqësorin duke përdorur dhe politikën dhe duke përdorur kontaktet e veta drejt për drejta. Nuk e përmenda pa qëllim faktin që krimi është shumë më i fortë në nivel lokal, sepse janë komunitete më të lidhura. Krimi arrin duke qenë se tashmë Shqipëria ka qenë për dhe është për një kohë gjatë vend trafikimi dhe burimi
për drograt dhe kalojnë sasit konsiderushme dhe ka një sasit konsiderushme para që pastrohet, atëherë ata kanë mjetet monetare për të investuar që politikanët janë parlament, kanë mjetet monetare për të lobuar që gjyqtarë të emërohen, kanë mjetet monetare për të paguar mbase dhe antarët medias për të bërë një presion në opinionin publik, dhe kanë dhe pjesën informale duke përdorur mjetet e tyre kriminale për të ushtruar presion ndaj gjyqtarëve. Kjo ndodhe me prokurorin, kjo ndodhe dhe me policin. Në përgjithësi, kriminalet më të rrezikshëm pa dyshim kanë pasur lidhje drejt për drejta me antarët policisë, lajmëroheshin kohë për t'u larguar dhe ata cilët janë marrë me studimin e tyre, dinë mjaftë mirë që kanë qenë të rekrutuar dhe janë burgosur ishtë antarët forcave policisë cilët e ka shërbyer këtyre grupeve kriminale. Për ta mbyllur të pjesën e John Kerry dhe shqetësimin që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, është alarmuese situata në Shqipëri? E këtyre interesave të ndërthurura? Po në fakt, fakti që vjen nga një përfaqësues zyrtar i qeverisë amerikane, sigurisht që është një deklaratë shumë e fortë. Pasi qeveria e Shtetit Bashkuar ndërvepron dhe në mënyrë të përditshme shumica këtyre vendeve të cilat bien në këtë hapësirë të cilën ai përmend janë vende anëtare të NATO-s apo ndoshta edhe Bashkimit Evropian. Dhe sigurisht që fakti që kjo deklaratë është zhveshur nga diplomacia tregon një përshkallëzim të nivelit të nervozitetit që mund të themi apo dhe të problematikës që ekziston, pra ku diplomacia... Të këmbanës alarmi që duan t'japin ata. Diplomacia po. Dhe për shembull në vitet, në fund viteve 90, dhe fakti tha që vjen nga një përfaqësues zyrtar, një kolegu juaj amerikan Farid Zaharia fliste për një ngritjen pikrisht në këto zonat, apo ndoshta deri në Azinë Qendrore, të demokracisë iliberale. E them këtë sepse të gjitha këto që po përmendin janë dhe pasoja të një modeli tranzicioni postkomunist, të cilat këto vende nuk po arrin dot ta kapërcejnë dhe të prodhojnë një model suksesshëm demokracie dhe pikërisht prandaj dhe diskutimi për policinë si organizatë ligjbatuese në një mjedis të tillë relativizohet dhe duhet parë me një lloj, si thua, rezerve. Minuta e fundit, zgjidhjet. Fabi, të tuat, pas edhe të përgjit. Nuk është një sugjerime. Do më thënë, letë themi një sugjerim që unë do të thosha është... Nisur nga situata dhe njoja e sajnë, po. Ministri Dajeri fare mirë mund të bëj një koalicion, letë themi, mund të quajmë koalicion në luftën kundër krimit dhe mund të duhet krye pa tjetër një lidhe drejt për drejt me ekspertët, i ftoj ata, ekspertë shoqërisë civile, si zotrit që jemi në panel, letë themi dhe të kërkoj mendimin e tyre, për vetë faktin, sepse sot policia është në një presion të një shumëllojshmëri e krimi dhe është shumë e vështirë që të ketë qetësinë e durë për të bërë analizat e dura, pa çka që le të themi ka disa struktura, po më të pak në DNA-n time i ka në numra i ka të minimizuara, pa tjetër do një bashkëpunim jo vetëm me organet, me prokurorin, me shërbimin informativ shtetëror, me Ministrinë e Drejtësisë, po pa tjetër duhet të ketë dhe lidhje drejt për drejti dhe një koalicion më të gjerë duke përfshirë dhe segment shoqërisë civile. Kjo pa dyshim që do t'i krijonte lehtësinë e durë nëpërmjet studimeve, sugjerimeve dhe me akademinë, sigurisht dhe me departamentet. Sot ne harrojmë një nga elementet në shtetet e konsoliduara sot në luftën kundër krimit organizuar, ka një lidhje të drejtpërdrejtë me departamentet dhe me akademinë në lidhje me studimet që lidhen me mënyrat dhe me operimin dhe veçoritë e krimit për të ndërtuar politikat. Domethënë, këtë do të thosha. Dëgjoj sa më shumë zërin ekspertëve, akademikëve, studiuesve. Tiftoj dhe të ketë një debat profesional. Do fishta? Unë jam dakord me edhe me mendimin e kolegut. Ne si paktën si sindikat kemi vite që punojmë për ristrukturimin e policisë shtetit si një organizat që ajo të krijoj pavarësinë vet në aspektin edhe të vendimarrjes, sepse shumë vendime merren politike para se sa ne të zgjidhim praktikisht dhe profesionalisht brenda kësaj organizate. Dhe një ndër ato për cilat ka vujt organizata policisë ka qenë sepse akoma sot nga politika nuk kuptohet që puna e një punojësi policisë është profesion dhe këtë faktoj me një fakt vetëm, sepse vetë ka 8 vjetë që është mëllë shkolla policisë, shkolla lartë e policisë,
një kohë që në gjitha vendet ekziston shkolla policisë, dhe formimi policor i lartë, dhe brenda policisë kemi 4 kategori punojësish, ku një pjesë punojësish janë me formim policor, formim të mesëm dhe formim të lartë, kemi një kategori që i kanë ardhë nga me formim civil, brenda radhët policisë dhe që këto pastaj me kalimin e kohës kanë marrë dhe formim policor në përmjet kurseve të njësume me shkollët me formimin policor të lartë, dhe një kategori tjetër që akoma mund t'jene dhe me formim mesëm policor, po që kanë marrë dhe gradat larta dhe që i mbrëna policis, okay. Ato ushtrojnë dhe funksione drejtuse. Pra, duke përqenë se policia është një në këtë, dhe më thanë në këtë nivel që kemi sot profesional, sigurisht që ardhja policis do jetë që ne edhe propozimet që janë bërë qoftë nga sindikata, të krijojmë të dy nivellet, nivelin e formimit policor për cilin është aktualisht dhe është mjaft i realizueshëm me këtë nivelin e mesëm që kemi me formimin e patrullave përgjithshme dhe njëkohësisht që i mungon niveli i formimit policor për punojës të policisë nivelit të lartë formimit. Do të thotë që ne kemi mangut specialista të fushave të ndryshme të policisë. Dhe kjo munges specialistash, kjo munges përgatitje të këtyre punojësve, reflektohet dhe i përdet edhe tek rezultatet e policisë në terren. Më ka përfunduar koha, ju falenderoj të treve që ndodheshit sonte dhe që e diskutuam këtë temë në nivel të diku ekspertësh, do të thoja, dhe kur shqetësimet u ngritën ashtu siç janë të vërtetë, Unida Sheu, çan do sonte? Mbrëma, Ilva, ne sot në fakt do të flasim për pjesën tjetër, do të flasim për ata që dënohen, për ata që vuajnë dënimet, por për fat keq, kanë probleme shëndetësore të natyrave të ndryshme mbi të gjitha, më problematike është janë të smurë mendor një pjesë e mirë prej tyre. Dhe kundër çdo të drejte bazë themelore të njerëzit, pjesa më e madhe e tyre sot mbahen në burgjet shqiptare, ndërkohë që duhet ishin në spitale psikiatrike. Në heshtje kjo pranohet nga dyja palët, si nga drejtoria e burgjeve edhe nga Ministria e Shëndetësisë. Për këtë do të flasim me sigurisht dhe për problematikat e tjera të burgjeve, vetëm pas pak minutash me të ftuarit tanë. Faleminderit dhe sukses, Unida. Faleminderit për vëmendjen e të nderuar të shikuesit, natën e mirë.